Në durës rrugët kryesore të qytetit po dekorohen me flamujt komptar në prak të festave komptare të 28 dhe 29 nëndorit. Operatori i Adriane Televizion ka fokusuar të martën momente nga puna e punojnësve të bashkisë për vendosjen e flamujve në qytetin bregtetar. Punojësit ka njësu punën për kryimin e një atmosfere sa më festive në qytetin e dursit. Janë vendosur flamuj kombëtar duke veshur ku që zi sheshet dhe rrugët kryesore të qytetit. Më pas do të vendosen dhe dekoret festive të festave të fund vitit. Qyteti po merë kështu një pamje festive për të pritur më pas sa më gëzueshëm festat e ndërimit të viteve. Dekorimet për festat komptare të nëntorit janë këthyër tashmë në tradit në qytetin e Dursit dhe në të qitë vendin tonë.